Po shumë shije. mirë. Kur një. O, unë ta thije, ta të të thije një herë, çaj baba jo, çaj baba jo, të thije një herë. Të thije ai një herë tani kishë ushta bëj. Të thije ai një herë. Të kam tut. Kam tut. Të thije ai. Ai le të thije një herë tani ashtu. E, marala, ku me e mu jetë a jeme. Ku ma që prajë që se më këndrë shru. E mi i gjerë të më ljutë si si fëmija. Si fëmija e të më ljutë pa me do pjafje. O, pa, ka qingër. O, ka me prove punën. O, kini mu më njënën. O, ka mi s***tonë dhe. O, kini me dollë mu vro. O, pa, dollë me të vro. Ti, unë s'ka me lo. Njënë, unë e që ta ku më vendosë. Që ta ku më vendosh pashka qasmi. Qasmi për ta bëjbi. O kime e dollë mu vro, me i ju 20 jetë burg. O unë kam i 20 jetë burge. O unë vichet ju unë jëmë të frit. Pashka qasmi që ti unë jëmë të frit. Sanë që jëmë të frit unë. Kur që vichet ju, o zot, e Allah, e zot, vich për jobën, o zot. Se kini me po që shkini mu mjohë të tani ma. Kime po që shkini mu mjohë. Se unë kini lënë, unë kini zonë, unë kini menu se jam i bëgë i ure, i dopë ure. Më të belë bërë, falë që është duhe. Në tani kini me po, ju ka jam i fortë, jam i ure. Na ty të kina zonë në tërë ty. Jo, jo, ju kini, unë kini zonë ju mua, për kini menu, se hajtë parë njarë, kini lujtë a i mua, kini menu. Kina lujtë a me ty që, kina lujtë na me ty. Jam i ligë. Kini menu se jam i ligë mune, kini menu se jam i ligë, po une e ti përshka kumbohet, përshka kumbohet. Se unë këtë njësa për Kosovë me 20 vetë ka munistane. Mo e nanë që apë të dhe pashta qikët, si ti nga ku ju. Pi ures ka me gjujtë se më së posë shonë sa stritore me dojtë desa ti nga dhe më të brofi. Hajde ma nesë, nesë. Hajde, ok. Nesë marë. Po, të të zbohet ma punë për jo, të zbohet punë për jo. Të zbohet punë për jo. Këtë puna për jo këqëra të në, a një se nësë në të. Unë e pëtëm! O jo, ku jo, për deri sa, kur të bëndë sa në qështë duhet, që a me ki boti mu jetës tem, ma ki prish jetën? Ti nuk këtëm me shku me dhe në testin, ti mu pa me dhe në parët e mija që unë i këmë investu pra ato. Ti nuk këtëm me shku e. E jetën që ma ki prish mu ti 3 vjetë që ma ki prish jetën? O, sot jepi fund, qëre, ngoni minut, sot jepi fund, sot jepi fund, kur gjen koha, mbledhen burrat, e mbledhen sa në qysh pa ki prish jetën, që atëherë, kraj kam i ti jep, mos ta nëjnë, që jemi ku me ta plëcu, se për shdo dit, bre, për shdo dit e për shdo nat, bre, më katë mëjtë të folë, bre, në telefon, bre, për shdo dit, bre, për shdo dit. Unë në shpitem, a, shpijem për ma bëjka, ne? O, ti la për fri që ti e bënë edhe me qanin e për të zëj, qanin që unë jatë tajnë p***, kë kusht ti nuk p***a njësi une. Ti në hotel ja kjellon një e kjumë, ja kjellon për më firë tese. Mu, me pakone në qasi, ej, veqë të mati mu që ato të hotelit, që ja pasna unë e numren, e unë 24-7 me ty. Qërë, pa odo një sekund. Vesh këshëre, vesh këshëre. Jo, djallë, jo, jo, o artëm Dauti, ku të vjen kuha. O, telefoni 10-10, telefoni u shtë janë, 10-10, telefoni 24-7 milion 10. O, ti telefoni në lehë, unë telefoni në lehë 10, po ti me lujtë me mu nuk të lehë, bëllë ki lujtë me mu, promë për shdo në natë. Telefoni me lehë 10 në dhe ma, as e-mail, as kur që ishë pës me imi, prejtë me telefon të ame. A bu me arkejtë me morë me fshinë qëtë, me njumë me krejtë në qëmë së të në shatë. O, jo, jo, desa dolin ty, desa dolin ty, flishtionet e tu, a këto asë njësa s'ka më fshin. Amurëve, 3 vjetë që
spitome, flash i***a pe. Hex, ul...